gjyqtarët nuk shkëputen dot, nuk shkëputen dot nga politika, si pas avokatit. Dhe më thënë, prokurorët e spakut, kanë frikë Berishën edhe Ilirmetën që i kanë 10 vjetë që s'ka në asiloj pushteti. Pushtetin e kanë të fortë, more, ka pushtetin e parase, di, ata i bletë, të blejnë, o të blejnë Shqiprinë komplet. Po Edi Rama, pse nuk i blendot, avokat, po Edi Rama, si? Pse nuk i blendot? Po si blendot, se s'ka bërë korupcionin e këtyre. Si, nuk ka bërë gërdecë Edi Rama. Edi Rama nuk ka bërë 97 me piramidat që ti marrësht i Teralegët. Edi Rama nuk bëri korrupsionin e bankës kombëtare të Shqipërisë që i merr akoma lekët dhe ke gjithat fitim sot e tjera. Nuk i ka. Apo des pandë shkëshmëria Leonard për ta vazhduar atë që është avokati. Edi Rama është njeriu më i pa korruptuar në Shqipëri që nga kohë e Skënderbeut dhe këtë. Po miro mi lëni këtu na si po folim. Po mos folim po çka e burta ti dëgjoj. Po mos folim po jaki smuri avokat. Po dëgjova të dëgjova të dëgjova ligjërimin të. Un fola me kallëzim penal, e thash. A ka mundsi rrugë? Ishte rrugë tash ku kallëzim. Thuaj për këtë kallëzim ti që ky nuk e parë. Do të thënë çfarë duam, jo çfarë thua ti. Po jo. Po a ka mundsi të lutem? Po miro mi si politikan vazhdo ti. Po mi po vazhdo si. Po pse tani do të? Tani ka mundsi të di ti. Si unë si shqiptar tani kryetar partie e tim. Kryetar partie e tim nuk jam. Po politikan Nu flas për partin këtu, deri tani s'kam thënë asgjë. Për partiat e përfshirshmërinë. Okej. Fola si avokat. Po vdes pa shkueshmëri. Ka filluar të vdes pa shkueshmëri, tha avokati. Shiko. Ka një lloj ka pasur një lloj presioni të vazhdueshëm, sidomos në 3 vitet e fundit, kundrejt SPAK-ut, sepse është u prodhua një institucion i ri, Rishtazi, nga të cilin, domethënë shqiptarët kanë pas pritshmëri të jashtëzakonshme. Kjo nisur nga fakti domethënë që këtu në shumë vite me radh zullumi ishte bërë mal. Qartë. Dhe në këtë aspekt pritshmëritë ndaj kësaj këtij institucioni i cili realisht ka qenë aty, se krimet e rënda janë pak a shumë me disa rregullime të vogla ligjore, por ajo strukturë është e krimeve të rënda që ka qenë dhe tani është SPAK. Dhe ka një cytje nga... Nuk ishte arrestime të funksionarëve të lartë. Nuk i mbante njëri, më Bruna, që ti arrestonte. Atëre, nuk i mbante njëri. Ka avokat po sigurisht më unë nuk e se po kundështoj... Unë po kundështoj faktin... Nuk ishte arrestime. Unë kundështoj një fakt. Të thua sot, thash, dhe pas e do rikthejmë. Të thua sot, që ata të SPAK-ut kanë frikë Berishën dhe Metën, që s'kan asët dhe një loj pushteti, sot e 10 vjetë. Edhe nuk kanë frikë... Po, mi më mirë. E mos e ashtu se të gjojnë shqiptarë. Kje kujdes kërë më thua më gjinjen? Po jo, po nuk po të vërtetën. Se gjinjen, unë nuk gjinjej. Unë nuk gjinjej. Po si nuk të vërtetën. Po si e mërë guzimin, të është u kanë dikimur. Guzimin e ti vetë në zotrinër. Mba e vëndin tënë aty dhe mos më thua më gjinjej. Po miro mirë. Oke, e pra të plutëm. Po të dhejmë se pëse unë s'ka më një loj interesi. Po ku e gjitë e interesin tim ti? Jo, ku e gjitë e interesin tim ti? Po ma trego një interes. Po ma trego këtu lajtë. Po ke interes, si këta ke bërë dhe ti. Po kë kam bërë unë? Po s'kam qenë një ditë oficiale. Po lere, nuk e kam ke bërë tjera. Po flasë për pandë shkueshmëria. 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 Po ka funksionuar drejtësia dhe si funksionon. Nuk i kanë mbajtur njëri prokurorët e këtij vendi, ata që kanë qenë me dinjitet dhe ata që nuk kanë pasur një të tillë, që të fusin të bëjnë dosjet gati dhe të çojnë politikan në dyert e gjykatës. A dënoheshin, as dënoheshin, kjo është tjetër histori. Se prokuroria nuk dënon njëri. Po. Prokuroria bën hetim dhe e çon përpara gjykatës. Kjo është historia e vërtetë. Po. Këta njerëz nuk i kanë ndaluar asnjë njëri sot e 30 që ta bëjnë këtë punë. Nuk kanë dashur ta bëjnë, kanë qenë të kapur. Kanë qenë të, ku diun, të joshur. Kjo është një histori, domethënë që merr fund.